Me ardhjën e sti në softo të dimrit dhe rënjën e temperaturave, vendosja sistemi të ngrojes në përshkolla është domosdoshme, në mënyrë që të bëhet i mundur zhvillimi i mësimit në kushte normale. Ndonë se urdhri qeverisë ka qenë i prerë për vendosjen e tyre, në njësinë administrative rrethina një gjë e tillë është zbatuar pjesërisht. Jemi në fshatin Bardhaj pranë shkollës të këtij fshati dhe ne dolëm sot për të inspektuar shkollat për sa i përket ngrojes, por në këtë shkollë, siç e shikoni, askush nuk dëshiron të prononcohet për mediat. Ndërsa në shkollën 9-vjeçare Isa Jakupi në Dobraç mësojnë rreth 190 nxënës, drejtoresha e kësaj shkolle Ermira Çeliku u shpreh se është bërë mundur sigurimi i druve nga bashkia, ndërsa sobat jo. Ngroja në shkollën tonë ka filluar këto ditë e ftohtit, ndërsa drut janë sjellë nga bashkia që në fillim të nëntorit, dhe stufat janë siguruar nga shoqata World Vision dhe jo nga bashkia. Ngroja do të zgjasin është planifikuar nga data 15 nanor deri me datën 15 mars. Me fjalë fundi i druve që janë sjellë nga bashkia është siguru vetëm për këtë periudhë. Gjithashtu edhe në shkollën 9-vjeçare Tring Smiley në Grut të Re, ulen në këto banka çdo ditë rreth 400 nxënës. Sipas nëndrejtorit të kësaj shkolle Tush Shqau, ngrohja bëhet pjesërisht me dru dhe gaz në disa klasa. Në shkollën tonë janë dy mënyra ngrojes, ngroja me gaz dhe me dru, gjë që është siguruar para pakove nga bashkia Shkodër. Pra gjithçka. Kjo zgjat deri me sipas ligjit deri me 31 mars, kështu është baza ligjore. Ka filluar qysh me 15 nanor. Në këtë shkollë janë 380 fëmijë të arsimit 9-vjeçar dhe 70 fëmijë të arsimit parashkollor.